Shqipëri dhe në këtë harë kohor qeverisës thonë, u dyfishua prodhimi energjisë, ku do ishte sot Shqipëria? Me krizën në Ukrajinë, për prodhimin energjisë, pa dyfishimi energjisë që erdi nga koha jonë, këto falenderoj Ursula von der Leyen, do shkoj të bëj inaugurimin e Kolegjit Europës, inaugurohet për herë të katërt. Kolegji Europës, besoj keni dhe pamjet e inaugurimeve të mëparshme, dhe ne duhet kuptojmë diçka. Europa po kalon një krizë të madhe sigurie, që është sulmi rus, agresioni rus në Ukrainë, që ka vënë pikpyetje rendin ndërkombëtar dhe paqen në Europë, jo në Azi, jo në Afrikë, në Europë, dhe ky është rreziku më i madh mbas luftës së dytë botërore, ky është rreziku më i madh. Dhe për treguar një vedi e të re, ju dhanë negociatët Ukrainës, por u tha që tani është maraton, pra po t'japim negociatat si një shenjë mbështetje, por është maraton tani, dhe kur ju dhanë Ukrainës dhe Moldavis, pa tjetër dhe vëndëve Balkanit ju dhanë, por Shqipëria sot është me standarte asa Shqipëria e vitit 2005, kur qeveria socialiste e kohës, në 2003-2005, organizuan zgjedhje të lira, marveshje për reformën zgjedhore, balancim pushtetesh, dhe Shqipëria hyrë në i konsolidim që vjoj me ne. Të gjithë të konsolidim, sot e dirama në gjdo të regus, dhe raportin nëse obje o diri dhe njëherë, nuk e shkruajmë ne, e shkruajmë Amerikanë dhe Europianët. Ndaj e raport thot, kërcënohen zgjedhësit, të mos shkojnë votojnë, paguajnë lekë që mos shkojnë votojnë, kërcënohen të shkojnë aktivitete politike. Atëre, vetëm këto të dyja po marrë... Si e shpjegoni, pse nuk e reflektojnë gjuhën e raporteve figura si von der Leyen kur ja, vizitojnë Tiranë? Sepse e thash dhe njëherë, është një situatë krize dhe kur renditen nevojat, fillohet nga ajo që është më e madhe. Ke një krizë të madhe, që është pushtimi rus i Ukrainës, dhe siç kanë thënë të gjithë zyrtarët e lartë dhe ekspertët, rajoni i dytë ku Putin po tenton të krijojë destabilizim dhe mund të krijojë destabilizim është Ballkani, nuk është zonat e tjera kufitare me Rusinë. Është Ballkani për shkak të Serbisë. Ukraina ka 2 vite e përfshirë nga lufta. Po, Edi Rama dhe, është në fund të mandatit të tij të tretë sepse po flisë sikur ja, ka 2 vite kryeministër. Atëherë besoj se kritika juaj është afatgjatë ndërkohë që mëkatet e tij do duhet përkonin me kohën për të flisni ju. Kjo që po them është shumë dukshme, pse kur ka një luftë në lindjen e mesme me rrezik shumë të madh për hapje dhe kreu i Cias është pjesë thelbësore e negociatave që bëhen mes vende për të arritur paqe ai erdhi në Ballkan. Si mundet në një krizë kaq të madhe, vetëm kaq mendojmë. Kur ke një krizë në lindjen e mesme dhe ne dimë çfarë përfaqëson në sigurinë botërore lindja e mesme dhe ndrejtuesi Cias është i përfshirë 24 orë atje, vjen Ballkan do të thotë që ka një rrezik të madh. Dhe ti ke bosin që mund të shpërthejë, ti ke malin e zi që nuk është më mali e zi me orientimin perëndimor, por ke forca pro-ruse, që janë kundër dhe njohës Kosovës, ti ke Serbin që tentoj të sulmoj Kosovën, një guxim i pa ndodhur më parë, ka ushtarët NATO-s të paralizuar, kanë humbur gjymtyrët, sulmoj Banskën, pra, në këtë situatë pasigurie, ata duan e para të ruajnë sigurinë, e din që integrimi nuk është asë qështje dekade, asë qështje dekade, jo? Thoni ju, por kështu mendon kryeministri? Jo, po, integrimi në Europë... Ju po thoni që është qështje stabiliteti dhe prioritizimi, pra, është përshka të agendës e kohës. Ti mbajnë, drejt kryesisht, Serbi, a kanë të njëtë adresime për Vučić? Qëfar është Vučić? Vučić është një regjim autoritar, njësoj si Rama, plus shto dhe agresionin që i bën Bosnjës, Somalit, Zi dhe Kosovës. Mirë, që mos shkojmë në rajon me debatin e sotëm se jemi në vend. Jo, për t'i dhënë një përgjigje asaj që thoni ju, nuk trajtojmë vetëm Ramën si mik. Trajtojmë dhe Vučićin, që ka treguar qartë që ka politika nuk i bashkohet Europës me Rusinë, vazhdon politikat pro-ruse, nuk ka vendosur sanksione dhe është sot shkaktari i vetëm për tensionimin e Ballkanit. Pra ato e trajtojmë Vučićin si aliat, si partner. Pra siguria është arsyeja dhe jo vlerat dhe standardet. Pra nevoja imponon metodologjinë. As Vučić dhe as Rama nuk reflektojnë asnjë vlerë europiane.
Studi Andoni, më thoni idejnë tuaj për protestën e sotme të opozitës në Strasburg. Çfarë besoni se mund të ndryshojë në panoramën e përgjithshme të të bërit opozitë po dhe protestë me qëse duke se nuk ka zbrapsje, por vijimësi? Unë shikoj dy momente që realisht më kam përqyrë. Opozita jonë vuan estetikisht për paraqitjen e protestës saj. Është nga handikapet më të mëdha, sepse dinë që për ballë kanë një mjeshtër të shohët, që është Zoti Rama. Është kali betejës së tij. Sot Partia Demokratike ka treguar diçka që kemi kohë që e presim. Estetikën e protestës. Pra ka kuruar imazhet protestuarit? Ka kuruar imazh, jashtëzakonisht. Duke gjetur dhe elementin që të gjithë përfaqësuesit janë të përjashtuar nga parlamenti, kanë dhënë një simbolik shumë të mirë. Një gjuhë që kanë përdorur përsëri gjuhë kuruar, ndaj diçka ndryshe me Zotin Bunçi, Partia Demokratike i devijoi familjes partive të jashtme, si ju e mbani mend në lëvizjen e foltorës, Zoti Berisha një moment u gdhi dhe tha, do jemi konservator. Nga qendra të kalosh në konservator është gjë shumë e lartë. Dhe mënyra se si ata kanë folur sot nga ana protokollare dukesh që ata e kanë mirë pritur realisht, jo vetëm me fjalë, po edhe me gjykim Partinë Demokratike, sepse ka pjesën aty dhe nuk ka gjë më të madhe se sa të kesh ndim një formacion dhe grupin parlamentar më të madh të Prandaj u pyeta edhe retorika, edhe aktja, ishi një lloj rimirëseardhje për Partinë Demokratike edhe formalisht. Absolutisht, dhe uroj që Partia Demokratike të vi me këtë sens në Tiranë, sepse njerëzit kanë nevojë për normalitet dhe për njerëzit ndryshe që do t'i drejtojnë në të ardhmen. Dhe kur shikoj mënyrën se si artikulonin sot një pjesë e njerëzve të Partisë Demokratike, vërtet kishte kënaqësi. Para të ju e imponoj këtë klim Strasburgu, po thoni se me gjas kur të kthehen në kryeqytet do të jenë në origjinë, do të ketë një vazh tjetër protesta është në datën 28. Kjo është humbje valence, sepse publiku mund të duket si me në fregiste kështu, sepse gjendet përballë vështirësive shumë dha, lajmeve kaotike, dhe mbi të gjitha mungesës shpresës. Dhe prandaj ardhja e tyre me mesazhe të qarta, dhe mbi të gjitha, në ngritjen e një lloj platforme për të përcjellë shqetësimet e tyre, ku shqetësimi kryesor në mendimin tim është mos respektimi gjykatës kushtetuese. E dyta, performanca që ata duhet të kenë parlament, dhe e treta që është më e rëndësishme, përgatitja për sjellje. Çdo ditë e kaluar është ditë e humbur. Dhe besoj që sot kanë bërë një hap shumë të mirë. Mos harroni pjesën e parë që u thash. Estetikisht sot ata kanë dëmtuar Ramën në kalin e betejës së tij. Rama është mjeshtër i estetikës. Një monedhë ku zakonisht kanë pasur një kompleks inferioriteti, po thoni ju raport me atë që është maestro në këtë drejtim. Jo më shumë se sa